الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الوسم الله سبحانه وتعالى ما بروفوندي من Me ardhen e përfundimit të këtij mysafiri dhe këtij muaji të bekuar, na i regjistron në regjistrin e veprave të mira dhe të gëzohemi me to ditën kur dalim para Allahut subhanahu wa taala. Është shumë rëndë me fol në këtë natë të fundit. Që e kalojmë në këtë adhurim që u familiarizuam në te. Adhurim që e dëshmon imanin e muslimanve. Adhurim që e dëshmon respektin dhe Allahu Dhul Gjelal. Adhurim që e ngjall zemrën ton. Adhurim që shëndrohet në energji për të vazhduar këtë rrugë edhe pas Ramazanit. Jo veç besimtari. Mërzitën xhamiat e muslimanëve, se pas saj natë mos ka namaz natën këto xhamia. Mërzitën sofrat e muslimanëve, se pas këti syfiri mos ka syfir tjetër. Mërziten familjet muslimane që mlidheshin në sofrën në iftari dhe në sofrën e syfirit bashkë. Mërzitet edhe Kurani që ndoshta mo mas Ramazanit se prekin. Mërzitet edhe toka ku kemi bo sejgjde, se ndoshta pas të Ramazanit si bëjmë sejgjde. Mërzitet edhe qieli se këto melaqe që kanë zbrit dhe të fundit, në të fundit, ndoshta më nuk zbresin. Andaj, ja vlenë mu mërzit besimtari, por edhe mishde është e madhe. Aqë sa është mërzia e madhe për largimin e këti musafirit, aqë është edhe mishde e madhe se krejt këto që mërziten me kalimin e këti musafirit dhe iken e ti, janë dëshmitar për ne ditën kur dalim para Allahu subhanahu wa ta'ala. Shka dhe që themi, pak është me thonë. Inshallah Allahu në i pranon, në shtën dinin dhe imanin, në i udhëzon të partë e tonë, u zënë rinin tonë, djemë dhe vazët tona, po Allah këti vendi, këti populli, shëj bereqetet e tuja, ndihmoj këtë popull me varfnin e ti që ka, ndihmoj këtë popull me udhëhest e këqe që i ka, ndihmoj këtë popull me dushmant e këqe që i ka, po Allah në nëzër faqë bardë nga kjo dunja, në bëmë sinqert në ibadetet tona, po Allah, hoxalar tonë, u zëj, bëni punëtor për këtë din dhe për këtë iman, bëni sebeb i bashkimit muslimanve jotë përqarjes e tyre. O Allah, pastroj një jetet e tyre. O Allah, jepi diturit të bishme dhe veprat mira. O Allah, nimojnë pun të hejri dhe të mira. Jepu sabër, bëni trima dhe të guzimshëm për hejri dhe të vërtet. O Allah, shëqëreja gjematin hoxalarve të mirë. Bëni hoxin e mirë me gjemat të madhë dhe të mirë. O Allah, mundësoj që edhe gjematin me ndjek rrugën hoxalarve të mirë. Dhe me qen ushtart e tyre që i ndihmojnë dhe i përkrahin punët e mira, o Allah, na i pranon adhurimet tona, duat tona, lodhjet tona, raskapitjet tona, o Allah, na i bën kabul djerset e tona që kemi djersu namazet për ty, o Allah, na i bën kabul lotet tona që kemi derdh,
nga shpresa në rahmetin tënd. O Allah, na pranot e ti, na gëzo me këto punë të mira që kemi bërë ditën kur takohemi me ti. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar.